të gjudiqme që t'ja shkëpuste harimit dhe vdekjes atë diçka që kishte mbetur prej tyre. Do me thënë, filloj. Në me fatë, se të filije, e të pishë. Ja, jo, toka e huaj. Top, si shdo tok. Po ajo balde zezë, ku do. Po ato gurdë vejin për të. Po ato rënjë barash dhe po ajo avu. Por me gjitha të... E huaj. Që thonë? Nuk i digjova mirë. Që mëndojnë valë këta? Cilet? Puntorët. A u përqenë kjo punë? Nga fityrët e tyre së mund të kuptosh asgjë. Me gjitha të, këta të pesh do të nëzirë nga varë një mushtërit e tërë. Po se kur të mos gjendje. Do të kërmojmë prapë. Do të paguajmë dy fish. Nuk është puna tek parit. Kryesoria është i gjejmë me çdo kusht edhe sikur hartat mos jenë të sakta dhe të detyrohemi të kërmojmë në 2, në 3, në 10 vende për të gjetur një ushtar. Edhe kjo mund të ndodhë. Mirë. Ushoni pak dhe ndjeni një cigare. Ne vëmë pak dhe tjetër. Pak, sa ta marrim. Po do të shkojmë. Ja, po shumë të shkojmë gjeri vanë. Të duke si kur këtu se është bërë në njërë luft, por vetëm kanë kulotër këto lopë të kjeta boj kafe. Ashtu duke gjithmonë më pas. Kanë kaluar ka që vjetë tja herë. Prandaj dhe shqetsojmë, sepse kanë kaluar, ka kaluar një kohë ka që gjatë. Ju shqetsojmë, Nikot. Toka këtu është e qëndrushme, atë shka brënda e ruan për shumë bite. Po, ashtu është. Nuk e di as vetë përse nuk më besohet që ata janë diku pranë, vetëm 2 metra thellë, nën këmbëtona. Nuk e besohet se nuk keni qenë ndonjëherë në Shqipëri në kohën e luftës. Ishte e tmerrshme. E tmerrshme. Ata po shqetësohen. Si që duket kanë pak besim. S'dihet. Mos gabojnë hartat. Në luft nuk e kod varosish ka që thellë. Do shta, është varrimi i dytë. Ka qëlluar shpesh që i varosin për të dytën herë, bile edhe për të tretën. Do shta. Por në qovë se varë do t'jen ka që të thellë, neve nuk do të marrem kur. Nisa herë, do t'na duhet të marrim edhe punëtor të tjerë provizor. Mund të marrim edhe 20 punëtor në rastet të veçanta. Po, mund të marrim edhe 100 në një ditë. Jeti. Dizifektantin, silni dizifektantin. Mos i kapni eshtet me dorë, i lutem. Ja, medaljoni. Fa? Mos i prekni me dorë, i lutem. Po. Medaljoni ushtarve tan. E di përse kemi këtë medaljon. Që të na gjenë të rrugën në qofë se vëjtemi. Ti kujton se do t'na i kërkojnë vërtet e eshtrat. Dhe ja, ta zëm se do t'na i kërkojnë. Kujton se më ngushëllon kjo gjë. Ska hipokrizimet madhe se kërkimi i eshtrave pasi mbaron lufta. Unë për vetën time nuk do t'a doja këtë favor. Letë mos më trazojnë më atje ku do të bije. Gjatësia 1.73. Po? Exact. Paketoni eshtrat.
Ajo ishte vari i parë dhe ata nuk e ndjenë se sa shumë zgjati gërmimi i tij. Pastaj, kur varet hapeshin dhe ata po hapnin shumë vare, filluan të kuptojnë se misioni tyre do të vazhdon të gjatë dhe filluan të ndjehen të lodhur, si kur çdo varë të ishte një betejë ashpër dhe thanë se duhet pushonin. Pas tri javësh, ata u kthyen sërish në Tiranë. Vetura e tyre bojibari u ndan për para hyrjes Hotel Dajtit, pas një ore ata rinin në salonin e katit parë. Të dy kishin bërë banjë dhe ishin ndruar. Mbarojmë në fund edhe turneu i parë. Po, mbaroj. Si mendoni ju? Do të mbarojmë këtë punë brenda një viti, si që kemi parashikuar? Këmë varet nga mbështërësit që do të na dalin dhe nga koha. Po. Në male do të kemi keqë. E besoj. Edhe ata keqë kanë patu në male. Kamarier? Ju lutem dy raki. Mua një kakao. Më fani, ju lutem kamarier. Ja numri, një bisedë telefonike. Nesër do të studioj përsëri hartat dhe do të bëj planin për turnin e dytë. Koloneli zëndë, se gjetëm që se gjetëm do të. Ndoshta, do të gjejmë. Val me gruan e vet kolonelit këj. Midis tyre duhet kishte diçka. Ajo ishte e bukur sidomos në plazh, duke e mrekullueshme. Kur i përmende emrin e këtij ati të bukur, ajo u skuq dhe u lisyt. Ç'të ket val midis tyre. Atë isha shumë kurioz të dije se deri ku mund të shkojë një ati i shenjtë. Kjo do të ishte me të vërtetë interesante. Po, duhet t'i gjej meshtrat e kolonelit pa tjetër. A i është i vetmi oficer më madhori pa deportuar gjerë mësot. Familia e ti ju interesua ka shumë, sidomos se shoqja. Po. E pat varin e bukur për mërmeri që ka përgatitur për kolonelin familia e ti? Po. Një varë me të vërtet madhështor. Me përmendore, me rënjë të rëndafili të kuqe të barë. Vetëm se është bosh. Koloneli duhet gjetur pa tjetër. Ni, një person dëshëron të takohet. Bele, kam një lutje për ju. Kam luftuar 2 vjet në Shqipëri, efektivit divizionit të hekur, batalioni 5 tokaj mitraljerve. Në Shqipëri mu vëra një shoku imi. A i vdiqë ndaj të gëdhirë në hyrje të një fshatit të braktisur, rapa një kishe të vogë. Varin e ti, e ti vetëm unë. Ju duhet të nëzirni nga toka dhe të asilni këtu. Harë, sotri, në koridor presin shumë njerës e tje. Kam në pjallin atje, në pjallin e vetëm, i a telegrami. Shiko mos mërvesh si e gjyshu vra. Kush ju qenë të koka kur dha shpirt? Kush i la uj? Qa manet la? Ju e dini se sa i rënd është a manetit të vdekur. Misjon juaj është vetëm një hipokrizi, zoti general. Ju, e kënjyre për të qëmë, mos e fërë të një të vdekur. Ju, shi më kërë.
Mes të një zonë, zotë general. Si një shpen, krenare i vetuar, ti do të tëtërosh mbi ato malet e nëmërat e tragike, që të shkëputësh në atuka dhe fletrat e tyre të jemë kamë të njerë. Në fakt, pres në që të mave nga ju. Të them të drejtën, nuk kam besim. Desha vetëm t'ju paralajmëroj. Mos e ulni kokën para tyre. Duhet të jeni vigjilent. Mos lejoni të fyjnë heshtrat e të vrarëve. Ata shpesh talleshin me ne. Talleshin atëhere. Po tani, tani. Po gjeresha e filluat këtë punë, qojeni deri në fund, dreqje e mori. Ata janë shumë, zoti general. Divizioni Hekut. Batalioni Alpini, njësit specialë nr. 3. Regimenti 4 të gardës. Batalioni 3 Alpin. Divizioni Vitoria. Divizioni 7 të Anteris. Batalioni Blu të Shkimor. Babi, që janë gjithë këta njerës? Në luft do të shkonë ata? Se shumë varë, se shumë ushtrire, se shumë... Qëpër kemi? Jo, jo, asgjë, asgjë. Që është kjo dreqë pune që në kanë ngarkuar të bëjmë? Kudo kur shikoj fityra njërzish në rruga apo në kafene, aty pra aty padashur imaginoj si do të kemë Kafkën. Kuptona për jo? Ka sa ditë që unë shohën bisupet e njerëzve, jo koka, por Kafka. Që drejtë është kjo punë? Kamerier. Ja, pra, këta që nga në shqiptarët. Sa të qetë? Si bëhen ata në luft. Edhe të mendosh janë pak. Si janë edhe që pak, general. Kamerier, dy raki, ju lutem, raki. Më falni, ju po pini pak si tepër. Po, qëfar të bëj si pas jush? Që më këshiloni të bëj? Mos vëllë duhet të marrë aparatin fotografik dhe të bëj poza për t'ja tërguar gruas kur të këthem? Nuk thasha e zgjithë të tjilu. Që më këshiloni të bëj? Mos vëllë duhet marrë aparatin fotografik dhe të bëj poza për t'ja tërguar gruas kur të këthem? Nuk thasha e zgjithë të tjilu. Thash se ju po pini pak si tepër. Kurse unë që ditëm si nuk pini ju, ati shënd. Që ditëm shumë, bile. Unë s'kam pirë kurë alkohol. Të pini. Të pini kështu si unë, që të haroni ato që shikoni ditën. Shumë në kanë vrarë. Është vërtet. Edhe ne kemi vrarë. Varët e tyre janë kudo. Jemi theru me njëri tjetin e grësisht. Këta dregjër pas kështë në kjenë të fort për luft. E shpigohet? Si. Nuk është punë të rimarije të ndërgjeshme. Është qështje psikikës e tyre. Nuk të kuptoj. Kështë të thjeshtë. Në luftë disa ju dheqë arsyja e dobët ose e fortë. Kurse disa të tjerë instinkti. Shqiptarët janë populli ashpër dhe i prapambetur. Atyre që kur janë fosh një uvën në djep pushkën. Kështu që pushka bëhet pjesë pandare jetës të tjere. Duket, duket. Edhe ombrellat i mbajnë si kur t'ishin pushkë. Ju... i ureni shqiptarët? Jo. Pse? Si pse? Afroni, afroni. Ne të dy i urejmë ata. Por tashti për tashti nuk e themi se kështu është puna. Kamarier, dy rakive. Ju po pini tepër. Pi që të haroj rrugët për të baltë. Ju lutem. Do të njësemi nesër atë i dashur. Mos më thoni i dashur. Po si ju themë? Ne përfaqësojmë një shtet të huaj dhe duhet të jemi të denjë për besimin. Për besimin e të rënëve. Po, ne përfaqësojmë të rënët i dashurat. Të rënët. Mm-hmm.
Përsëria ta ndodheshin në rrugë. Kishin javë që po endeshin në ca vende të ashpra me fshatra të rralla. Janë ata që mbledhin neshtrat e italianëve të vrarë. Pas kanë dhe i prifin dhe të vrarë. Si pas programit, zotëri, gërmimet do fillojnë në atë plajnë atje. Shikoni sa veda janë mbledhur dhe qëfar shprehje enigmatike kanë sytë tyre. Po kjo tabela këtu? Janë varrezat e dëshmorëve. Këtu kaloi famkeqi batalioni blu që dogje dhe masakroi këtë fshat. Vrau gra dhe fëmi dhe vari burrat në shtyllat e telefonit. Për kujtim të të rënve, populli ngriti këtë përmendore. Po, në këtë tjetërën këtu? Këta ushtarë të huaj u vranë heroikisht kras partizanëve shqiptarë në përpjekje me forcet e batalionit blu 17 mars 1923. Përsëri batalionit blu. Është e dyta herë që bijem në gjurmët e kolonelit Zampa. Duhet të pyesim për kolonelin. Për kë? Për kolonelin tash. Edhe unë dua që të gjej mjeshtrat e kolonelit Zampa. Këtë e dua për hirë të gruas të ti. Ajo ishte mrekullueshme, sidomos në plazh, apo jo? Ai është i vetmi oficer madhor eshtrave të cilit nuk janë deportuar. Ah, po, kjo është arsye kryesore, po. Do t'i morin eshtrat? Po, mam. I thoni ati që të mos i përzjej këta me tjert. I kemi qarë me ligje si djemtan. Qfar thot plaka? Nuk flet për ne. Të fillojmë, general? Po, fillojmë. Mendoj të nisim nga dy ushtarët e batalionit blu dhe aviatori. Dakord, nisim. Ndaloja një makinën. Që ndodhi? Provokacion, general. Provokacion? Shikoni që farë është shkruar në murin e varezeve. Kështu e pësojnë armiqtë. Që do me thënë kjo? Dikush duhet ta ketë shkruar tani. Kur erdhëm nuk ishte. Këtë ne e dim, por nuk e kuptojmë me çqillime qeveria juaj nxit të tilla provokacione të turshme. Më falni, po nuk shoh asgjë të turpshme. Si nuk është e turpshme? Një frazë e tillë në muret e varrezave të atyre që kanë rënë në luftë. Unë do ta bëj çështje. Ky është një provokacion i rënd, një gjest i shëmtuar do të thotë. 20 vjet më parë ju shkruani parullat e fashizmit mi gjoksët e shokëve tonë të varur. Kurse tani revoltoheni për këtë frazë të thjeshtë, të shkruar me siguri nga ndonjë xhënës shkollë. Nuk po flasim për 20 vjet më parë. Në fund të fundit është një vërtetë e përgjithshme. Nuk po flasim për 20 vjet më parë, ju thash. Njerëzit sot kërkojnë eshtrat e qyteteve të zhdukur. Përse nuk u dashka të flasim për 20 vjet më parë? Këto biseda nuk kanë fund. Sa shumë herë që frym këtu. Shkojmë. Këtu është hoteli, Degë al Turizmit. Dëshironi pushon? Nuk do të kja keq. Kaloni lutem në restoran. Dhomat po i prenotoj unë. Ti faleminderit. Shkojmë, padre?
Spune-mi, padre. Camarier, eu lutem două rachii de mânân. Și conii general. Hmm? Ciar? Ne general. Aha. Nu căște general șchiptar, a? Jo. Ai ești general i ushtrive të NATO-s. Qeveria jon ka bër kontrat me shtetin e tyre një vit më parë. Por ata u vonuan shumë me pregatitje dhe filluan vetëm në verë. Edhe ata mbledhin kufoma? Po. O, ai civili kush është? Një kryetar bashkije i tyre. Të është i mungon një general me hoxhë. S'është çudi. Edhe turqit mund të vinë ndonjë ditë. S'është keq të një jemi, padre. Përse? Mund të shkëmbejmë eksperiencë. Ku kërmojnë ata të shti? Në stadiumin e qytetit. E kanë gjetur? Kanë gjetur. Shumë? Shumë. Kamarier, dy raki ju lutem. Mua më falni, zotërinj. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Do shkëmbejmë të kata? Pse? Po, të shkëmbejmë eksperiencë, pra. Shkojmë. Shkojmë. Mirë mbrama. Mirë mbrama. Mirë mbrama, kolegë. Unë kam djeni për misionin tuaj. Mirë mbrama, padre. Mirë mbrama. Ju jeni prift? Jo, kryetar bashkije. Kur keni ardhur këtu? Kemi një javë të tërë në këtë qytet, dhe ja kështu i kalojmë mbrëmjet në këtë Cop Hall Hoteli. Ku të vemi? Thonë se në verë këtu është bukur dhe ka disa lokale valzimi. Kurse në këtë kohë s'ka as turist. Mund të vinim këtë qytet edhe më parë, por nuk ishte mbaruar akoma kampionati i futbollit dhe nuk na lejuan të bëjmë gërmime në stadium. Imagjinoni çfarë pengese çuditshme. Kishin drejt. Megjithëse hapja gropave mund të fillonte anëve dhe jo nga fusha futbollit, por sidoqoftë nuk ishte e këndshme për ne që spektatorët brohorisnin për golat në kohën që ne kërkonim për shtatë. Për spektatorët besoj nuk do t'ishte e këndshme të kishin vare të hapura për parasyrë. Unë mendoj të kundërtën. Ata do të knaqishin shumë nga kjo gjë. Ka të ngjarë që mund të knaqishin. Me gjithë atë, s'mund vetë dorën zjarë. Nuk kuptoj. Si ka pasur mundësi të ndërtohet stadiumi mbi varrezat? E drejta ndërkombëtare ndalon këtë gjë. Ju duhet të protestonit. Protestuam, por doli se trupat e ushtarve tan nuk janë varrosur prej tyre, por prej vet trupave tona. Dhe ç'është më e keqja, janë varrosur natën. Asnjëri nuk ka ditur. Nuk e besoj këtë variant. Edhe unë nuk e besoj. Çfarë disinfektanti përdoni ju për eshtrat? Universal 62. Disinfektanti mirë. Disinfektanti më i mirë është Toka. Marim me një kafe? Jo, faleminderit, unë po ngjitem të fle, më falni. Atë po bëj edhe unë. Natën e mirë, natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Lodhëm edhe kush e di se sa do të lodhemi akoma. Është rën i keq. Interesant. Në stadiumin ku po bëjmë tani ngërmimet, vjen vazhdimisht një vajzë bukur dhe për të fejuarin. Oho. Kur ai ka stërvitje. Kur bjeshi, vesh një mushama blu dhe rri aty në një qoshe në në shtyllat e tribunës, duke veshtruar e heshtur lojtarët që stërvitin. Stadiumi zbraz duke t'i zymt me ato shkallët prej qimendëve që ndritin nga ujrat dhe nga gropët e hapura që kanë shëmtuar të rënë të fushës. E vetë mja gjë e bukur është ajo, me atë mushaman blu. Unë rrinë dhe veshtroj sa ko që është aty. Kjo është për mua i vetë mi të frim këtë qytet. Interesant, nuk është lahtarisur kur ka parë se si nxirje në eshtrat e ushtarve? As pak. Ka kthyer kokën nga ana tjetër duke ndjekur me sy të fejuarën që vraponte pas trupit në fushë. E çuditshme, e çuditshme. Ne jemi varmisit më të mëdhej në botë. Kamarier, ju lutem dy kafe. Do të mbetemi pa gjumë gjerë në mëngjes. Punë e madhe, s'kemi për të parë ëndrat këqija.
bëjnë provokime? Jo, nuk ka qelluar. Me përjashtim të një rasti. Prisni sa të vi kamerieri. Si ishte rasti? Në zonë Kalamajt me gur. Me gur? Po. Dhe ju e duruat këtë fyri? Kush tha se e duruam? Po që ditëm, kjo është barbari. E ishte një punë nga të ruar. Ne hapim gabimisht cavarë shqiptarë që nga vduken si tonat. Ashtu? Punë dreqi, asë që duat a kujtoj. Pime dhe nga një kafe. Po, kamarier, ju lutem edhe dy kafe. Mirvula herë ngrije i herës briste në plajën ku ndodheshin varezat. Gërmimet kishin disa ditë që vazhdonin në këtë plajë. Eshtrat mbasi dezinfektonin me Universal Fox 62 i fustin në rrethas të bukur të kaltër të najloni me dy vija të madha sipër dhe me një qiri të zi. Prodhim i firmës Olimpia bërë me porosi të veçantë. Generali rrinte në këmbët e hyrja e qandrës dhe vështronte horizontin bojhiri. Doftoheni, zoti general. Ajri është plot lekështirë dhe frinë shumë. Dy thasë në ilonë, i lutëm, general. Si shkojnë punët? Mirë. Nesër do në animojnë me forca dhe kooperativa fqi. Mua më falni, po largohen. Ta besoj si do të vinë. Me përjashtim të grave dhe të plejve që e kanë përgjunat të hapin bare. Mbase do të vinë edhe gratë dhe plejt. Ndoshta kjo punë ju jep një kënaqësi të fshehtë. Ndoshta. Për ta kjo kënaqësi është një akmarrje e vonë. Në punë dreqi. Ulluni të hane, general. Nuk kam oreksë. Ku ndodhen vallëtashtia ata dy tjerët? Kush? General Letnandi me kryetarin e bashkisë. Kush e di? Ndoshta gërmojnë atë stadionin ku i lam ne. Ata e kanë vështirë. S'kan asgjë në rregull. Po. Kurse ne kemi çdo gjë në rregull. Ne jemi varmisit më modern të botës. Po këndojnë punëtorët e komunales. Kështu e kanë zakonë shqiptarët e disa krahinëve. Kur mblidhen 3-4 burra bashk, nisin e këndojnë. Sa konë një lasht. Po shpesh mblidhin në basatimet e vjetri dhe i diçka ju tregonë. Qarje në luftë. Ka qenë partizan? Me sa duket, po. A herë kjo punë e bënë që të rjetoj vitet e luftës. A ka satisfacion më të madhë për një luftëtar të vjetër se sa nxjerrja nga varret e armiqve të ti. Ky është një farë vazhdimi luftës. Ej, e di gjënë? Po. Pasko zotë mirë. Përse fletë kjo këngë? Është e luftës fundit. Në përgjithësi, për luftën? Me se kuptohet nga fjalët, një komunist është vrarë i rrethuar nga trupat tona. Kënga është për te. Ndoshta është ai që u hodh mbi tanks, bushnë e cilit e kemi parë në 2-3 vende. S'më kujtohet. E di shumë më tepër nga që flet. Ti ke luftuar në këto vende dhe di shumë gjëra dhe nuk tregon asgjë. Në vetëm një djalë e di se çfarë ke në kokë. Padre. Po. Ka diçka gryse në këto këngë të zgjatura, të zgjatura. Janë zërat primitive të brezave të shkuar.
Më futin frikën. Kështu është gjithë pika e tyre. Këtë pim. Dhe në base në vjen edhe neve për të kënduar. Jo, unë s'mund të pi. Në po shtë bëj, do të pi vetëm. Dimër. Qadrë në malë. Vetëmi. Ky djali me këtë plakën kanë sjell një ushtar. Jeni? Po. I arkivoli. Si ka ndodhur? Ka punuar te ky fshatar dhe pastaj kanë vrarë. Nuk e kuptova mirë. Ky ushtar ka shurbyer në mullirin e këtij fshatari. Pastaj është vrarë. Do të jetë ndonjë nga dezertorët ose ndonjë rast pas kapitullimit. Dezertor. Ju e kishit varrosur? Po. Kush tjetër do ta varroste? A i jeton të tek neve? A, do me thënë jeton të tek ju. Do të di që pun kishte kjo ushtari, një ushtrije të regull dhe të madhe me ju. Do të them që pëlqente dhe si kish mundësi të rinë të vullnetarisht midis jush. Ju jeni katundar, apo jo? A i ishte shëptori im, këtë e ditër fshati. Eshtë një ushtar dezertor, nga ata që kanë punuar si qerak të shqiptarët. Si i quanin? Se di, ne e thërisni mushtarë dhe ashtu mbeti gjerë në fund. Kur i nxorët eshtrat? Par dije. Dëgjoa se po i mblisni dhe vendosa ti nxjerrë ti dorëzoj. Let pret i varfi në vendin e ti, a thash. Mos gjetët në trupin e ti një medaljon të rrëmbullakët? Medalje? Po s'qeje për medalje. Ama për punë të thante. Po për luftë nuk ja thoshte fare. Jo, Gjagjo, jo medalje. Një si pare të rumbullakët me fytyrën e shënëmëris. Jo, nuk gjetë a gjithë. Eshtë ati mlodha një nga një, po gjithë tjetër nuk gjithë. Ju falenderojmë në emër të nënës e këti ushtarë. Djej bërë arkivoli dhe sot pak dhirë, ja, ju aprura. Po ushtarin, ju e kini vrarë? Vjenë vete. E pse do të avris një unë? Ja që bëjnë vaki gjërat e tila. Po, pse flasin kështu këta arbi? Janë të huaj, Gjagjo. Kanë të tjera zakone. Mos kërkon shpërblimin? Jo. A, ai ka të drejtë plotësisht? Ne jemi gati të paguajmë. Ai nuk kërkon asnjë shpërblim. Mirë, si do qoftë, i thoni se neve duam të shpërblim. Ne dëshirojmë të shpërblim punën tuaj. Sa kërkoni? Asgjë. Si do qoftë, ju jeni munduar, keni harxhuar disa orë punë, keni harxhuar material. Asgjë. Neve paguajmë mirë. Ju keni mbajtur me bukë kaq kohë këtë ushtar. Ndoshta mund të bëjmë në një llogari. Edhe unë i kam mbetur borxh. Si kam dhënë rrogën si shëptor. Mos doni t'ju ajap juve? Niseni. Prisni ordjaj, se gati harrova. Kam diçka të tija që dua t'ju ajap. Dero. Një defter. Se që shkruan dhe nga njerë në të. Ja ku është. Do t'jetë në një amaneti tija. Ndryshe si do t'ju ajep një afare. Kushe di varfi qëfar ka nëzirë në të. Mbasi, ja ka lënë në njëri ta manet dhën ta dhita. Nuk më dha ta pyës nja. Po dhe në kish bakti me siguri doja ketë gërë vujku. Për sëri ditar. Isat i ditar është këtë i gjejmë? I gjashti. Makina është gati. Zjarit me fetorin e gjumë dhe po që ditën e vetës i qëlloj që unë ushtari divizion të hekur jam bërë të një shërbetor të këmi dhona shqiptar dhe në kopë mbaj një qeleshe të barë. Të gjithë këtu më thrasin ushtar, ushtar më threte dhe gruhe milonajti dhe vajzë e tyre vetë me Kristine. Më duke se ajo ishte e pare që më thiri me këtemër. Kjo ndodhi të mëma ditë kur batalioni ju në shpartadua prej partizanve dhe unë në treqje, si prej e flaka pushkë në një kaqube dhe jam batha për në pëllë. Që thotë? Ditari zakonëshëm, fenomeni që ditë që më ndodhi me ushtrinë tonë në Shqipëri. Me dhe vërtete që ditë që më. Ose që të jenë dhe me i sakt i turpëshëm. E keni fjallën për ushtarakët që përnuan si argat të shqiptarët për të fituar bukur? Kam parë një dokument në kuartjerën e përgjithshëm, gjë e pabesueshme.
Është vërtet, kanë ndodhur gjëra që sharak. Po, ç'të bënin këta të mirë? Në fund të fundit duhet të mbanin shpirtin me bukë. Shpirtin me bukë mbahet, por mos e bëj leck dinjitetin e vendit tënd. Oficeri një ushtrie të madhe, qoftë edhe të mundur, pranon të ruaj pulat. Shumë prej tyre shitën në fillim armët. Ishisnin me një qese misër ose me një torb fasule. Ju s'keni qenë këtu atëherë? Jo. Unë s'kam qenë, por më kanë treguar. Revolverët shiteshin për një copë bukë, sepse shqiptarët nuk i preferonin revolverët, por kishin qejf pushket. Pushket kishin çmime të shtrenjta, që arrin të gjerni një torb bukë, kurse mitrolozët, mortajet, automatikët, bombët i mernin pothuajse falas, duke i kombinuar me një vezë, një palopinga, dy kokra qepë, ose shumë me gjysëm kile gjinsë. Në pike zezë. Pra ndër shqiptarët janë të prirur të talën në mene. Një gjithë të ka një dokument, ka një thirje të komandës partizane drejtuar gjithë popullës shqiptarë me rastin e kapitullimit tonë. Atje i bëhet thirje popullit mos i lejtë të vdesin nga uria 10 ramira ushtarë tanë që brejnë të reskosë rrugëve të Shqipërisë. Këte kam lezuar vetë dhe kjo është një enigmë për mua. Që ka shtyrë të bëngë të gjë, ata që nga urejnë ka shumë. Bile ndodhe e kundër da. Ata i mbrojtën ushtarë tanë nga isha alë atë tanë që i pushkatonin në vend për sa ishinin. Kështu është. Është i vajtush me epilogu ushtrisonë në Shqipëri. Po. Por edhe lufta këtu nuk ka qenë si shtë luftë. Ajo hyri si krim kudo në çdo qelizë të këtij vendi. Dhe prandaj ishte një natyre tjetër. Kjo ndodhi se shqiptarët prej natyre janë të prirur për luftë. Ata e përqafojnë atë me ndërgjegje të plot. Lufta është bërë pjesë organike e këtij kombi. Ajo i ka helmuar damarës si një njeriu të alkoolizuar. Prandaj... Po... Prandaj lufta këtu ishte me të vërtetet të mërshme. Kjo është drejtë. Ju a kam thënë edhe njëherë, pa luftë dhe pa armë, këj popull do të vyshkej dhe do t'i thaheshin rënjë dal nga dal dhe si rridhim do të zhdukej. Në si pas jush, lufta është për ta një farë gjimnastike me njëzi. Ju shpin gjumëtyrët dhe u gjallëron në frimarjen. Përkohësisht. Mendoj të ndalim i pak në zyrët e drejtorisë komunale. Se si është puna? Duhet shikojmë disa proces verbale. Ata në prejsi në orën 10. Mirë. Shkojmë. Po bizedonin për zakone tuaja. Po? Një zakone interesante. Padreja po më tregonte për gjakmarjen. Shumë interesante nga ana psikologjike. Asgjë interesante s'ka nga ana psikologjike. Disa thuaj kujtojnë se gjakmarja dhe zakonet e tjera të këqija shpjegojnë psiqikën e shqiptarit. Më falni, por kjo është absurde. Këto zakone nene i kanë vënë në shpinë shtypsit edhe feja. Ashtu? Disa thuaj përqendrohen me shumë zell te çështja e gjakmarjes. Dhe kjo ka një qëllim të caktuar. Kjo është një çështje me interes shkencor. Jo. Qëllimi i vërtetë i tyre është të përgatisin opinionin dhe të përgatisin idenë e asgjësimit të njeriu shqiptar. Ju lutem mund të hyni. Shokët e drejtorisë komunale po na presin. Nga kam letër për të kërkuar vetëm një ushtar të ditës parë. Ky është ushtari i fundit i bregdetit. Çudi. Pse ky ti jeti veçuar? Kush e di se si ka ndodhur? Bas pak duhet të mbrim.
Ata se keni takuar prekosh. Cilët? General lejtnantin në kryetarën e bashkisë. Kështë di ku vërmojnë? Me siguri në një stadion tjetër, në mos po në një bulevard. Më duke se ata s'kan gjenë vijë. Ashtu si që kanë zënë ata nuk besoj të shkullin para dy vjetësh. Që nga duhet neve. Kryesorja është të mos nga vjeri neve në një ushtarë. Ja dhe manastiri. Njeri brënda? Besoj. Kushe? Ju lutëm hapeni. Mirëdita, padre. Mirëdita. Në kuvendin tuaj ndodhet varri një ushtari të huaj të vrarë më 1939. Ne duhet të marrim eshtrat e ti. Urdhrin shtetëror dhe autorizimin e monsinjore se kemi me vete. Urdhroni. Ne... Tani po ju qoj vetë të varrin. Ja, varri i ti. Përse kjo varë vetëm? Këtë ushtarë e vrau Nik Martini. Kush është kjo? Malësori pa njohur. Unë e pash me sy kur e vrau. Qëlloj me pushkë. Ja, nga i bregi lartë atje. U bëndë një përpjekje këtu? Jo. Kjo zonë që këndej e Gjermëtet është e babanoa dhe asë njeri nuk e dinte se këtu pra nesh do të zbarkonin trupat. Sa largë është deti që këtej? 10 kilometra. Trupat, si shduke, zbarkuan në qetësi të plotës. Askujt nuk jam merte mendja se mund të kishte zbarkim në të vend të humbur. Unë e pash të gvinte në gjade me pushkë në kra dhe nga që njihja i dola për para. Ku po shkon, Nik Martini, i thash? Po shkoj të qes pushkë, tha. Vetëm? Vetë? Unë të isha të ndalonja? A i më pa me egrësi dhe lëvizi pushkën, largohu padre nga rruga, thiri. Pastaj i vanë sytë të kambanarja dhe pa folu fare heci drejt kuvendit. Unë i vajta pas, që andej pam bregdetin që nëzinte nga trupat. Ata kanë zbarkuar, i thash, kreu në shtëpi, Nik Martini. S'kthehem, tha, dhe nisi të shkroftinde si një bish, pastaj zbriti ka kambanarja dhe pash tek ikte me shpejtësi në gjade dhe të ngjitej, ati bregut. Pastaj luftoj? Po, i vetëm. A i qiti pushk një orë rrjesht. Qëllon të rallë dhe plumpat fishkëleni në ajrë të vetëmuar. Gjate janë cinte nga trupat dhe i qëllon të. Dhe si shë mundur të shkule janë dhe. Vetëm kur e goditën me mortaj. E vranë? Jo. Ashtu kujtuam dhe ne në fillim kur pushka e ti heshti. Por muarën vesh se Nik Martini kishtë dalë përsëri në një brek dhe kishtë qitur pushkë përsëri një orë e ca. Aty u vradha i ushtari. Po, a i malësori, mbeti gjallë? Nik Martini? Ta? Jo. Atë dit, a i doli luftoj i vetëm në 4 pikat ndryshme, gjërsa u lodhë dhe u kuput. Thonë,
se kur ju mbaruan fishekët dhe pasi kamionët me ushtar po vraponin drejt Tiranës, ja dha një vikame, ashtu si që pejnë malsorët tanë kur ju vdes njeri. E rrethuan nga të gjitha anët dhe e coptuan me kama. Nik Martini nuk ka varë, vetëm një këngë ka për të. E çuditshme. Si mund të dalë të luftojnë një njeri vetëm? Ata e kanë për nderë të luftojnë vetëmuar. Është traditë e tyre e vjetër. Jo, zotëri, së është as pak e çuditshme. Shikojnë ato kodra me kurrisë të rëmbullakët. Atje janë varosur njerëz si Nik Martini që u vran ditën e parë. Lajmi që hapur në të gjitha krahinat, se armiku doli në det dhe nga të gjitha krahinat ishin nisur grupe shqiptarësh, nga 5, nga 10 dhe nga 20 veta bashkë, me pushk në krah për të luftuar. Ata vinin vetë, pa i organizuar njëri. Ka përsenin male dhe luginat dhe në hecin e tyre kishte diçka të lashtë, shumë të lashtë. Ndoshta të mbetur nga instikti brez pas brezi, që nga koha e legjendave të Gjergj Lezalis, kur e keqja dilte gjithmonë nga deti dhe duhej shfarosur më në breg të detit. Ata varroseshin atje ku kishin rënë të korru nga mitrolozët, dhe asnjëri se mori vesh si qeshin dhe nga shkrahin erdhën. Varët e tyre u shfaqin atë pranverë ku dosi kope e dhënsh të shpërndara kondrina dhe kudrua të detit. Ishte njëherë një general dhe një prift që kishin dalë për kismet. Jo, nuk kishin dalë për kismet. Ata kishin dalë për të mbledhur eshtrat e ushtarve të tyre të vrarë në një luftë të madhe. Ecet ka përthyen shumë male e fusha duke kërkuar dhe duke mbledhur këto eshtra. Vondi që i ashpër, frynin erda dhe binin shira pa pushim. Por ata nuk u kthyen nga udha dhe ikën më tutje. Mlodhen sa mlodhen dhe u kthyen të nëmërojnë ato që kishin mbledhur. Doli se mungonin akoma shumë eshtra, atëhere mbathën qizmet e veshën moshamat dhe u nisën prapë për udhë, moti që i egër dhe i keq. Tunë duhet të jetë zhdukur, kolonel Zampa. O, ka mundësi. Duhet të pyesim për të. Duhet bërë diçka. Të them të drejten, mua nuk më intereson sonte gjetja e ti. Bile, sonte në përgjithësi nuk më intereson asnjë gjetje. Është detyre jonë. Tani duhet të qetësohem. Një banjë me ujë të ngrohtë. Ja, ky është preokupimi im kryesor për sonte. Gjysmën e mbretërisë për një banjë. Kam dëgjuar se shqiptarët i bëjnë dasma zakonisht në vjeshtë. Po. Dhe ky është viti i dytë. Dhe ne nuk e kemi gjetur ende kolonelin Zampa. Ai është i vetmi oficer madhor eshtrave të cilët nuk janë deportuar. Ah, kurse unë do të thosha, gruaja e kolonelit është e vetmi vejush që nuk di se ku t'i derdhi lotët e saj. Ajo e ka bërë gati varrin,
por ai është një varë bosh. Unë kam pyetur disa fshatarë dhe kam mundësi që koloneli të jetë diku këtu pranë. Sonte nuk po pëlqen të ndjej praninë të vdekurve, më falni, të terrenëve. Ulova i dashur pabre. Ulova. Sonte duhet të dëfrej, duhet të dëgjoj muzikë, të shoh teatr. Ju më keni thënë se dasmet e tyre janë si spektakël. A, jo, jo. Më keni thënë për ceremoninë e varrimit, në? Nise, nuk ka rëndësi. Sonte unë duhet të zbavitem. Që keni ndërmend të bëni? Asgjë. Duhet të shtyr sa më gëzueshëm këtë natë. Mos keni ndërmend të shkoni në dasëm? Po. Ju jeni padre i zgjuar. Kjo nuk do të ishte këndshme, lutem. Edhe sikur të ishte ceremoni varrimi, unë do të shkoja. Por ja që fatin abuzitjeshi duke e përfunduar misionin tonë pra një dasë. Jo, nuk jeni mirë, zoti general. Jam shumë në qefi, dashur padre. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Bëjru, bëjru. Mirë se urdhërua. Urdhëroni këtu. Je, lutëm, je, lutëm. Vendi i mikut është këtu. Ma jep një falë. Ha, s'kini ma. Ah, mirë se urdhëruat. Brum! Adi këtë duhet dhe në shpisë, njëherë nuk i kam njohë robet e ushtrive. Dhe tani jam shumë plak për ti mësuar. Por ti je i huaj. Dhe i një prej atyre ushtrive që na kanë vrarë. Ti ke zanatin e malkuar të zaptimit. Dhe i prej atyre që më kanë bërë mua gjysëm njeriu. As njeri nuk ti që dhe mu. Sepse të gjithë janë shumë të gëzuar. Dhe unë nuk dua të opri shkëzimin të tjerëve. Ka që nuk dua të opri shkëzimin, por i këtu në qëshe. Se po lëviz buzë duke të malkuar, ka dalë, fare nga dalë, që të mos të gjoj njëri. Dua të di, përse erdhe ti në këtë dasëm, dhe si të bën këmbët që erdhe. Je ullur në tryez dhe po qeshë. Si që qeshin ata që kanë një dras mangut. Përse nuk ngrihesht edhe shkapotën krave dhe ti kësh në shian dhe nga na erdhe. Nuk e kupton që je i tepërt këtu o i malkuar. Këta njerëz po në respektojnë. Ne u imponojmë atyre respekt me gjithë se kemi qenë armiqë. Vdekjen e respektojnë kudo. Thonë se ti mbledh të vrarët e vëndit tëndë. Base ke mbledhë shumë. Do të mbledhësh akoma shumë të tjerë. Pase, do t'i mbledhësh të gjithë. Por ti je mirë, se njëri nuk e për ta gjetur kur në jetë jetëve. Ashtu si në jetë jetëve, unë do t'i gjej më kur. Vajzën time, burin tim. Sa do doja të tregoja para ta që ti nuk do t'a gjesh do të kur. Por, nuk e bëj. Nuk e bëj sepse nuk dua të kujtoj të zezat e luftës. Këtyre të zborëve. Që shi që binte atë natë. Ma te përse sonde. Ujët. Po iste kudo. Nuk ishte mundur të hapje gropë. Se gropa mbushej për gjysë me ujë. Një ujë si pisë. Buronte nga nata. Por unë nuk do të tregoj asgjë i malkuar.
Nga përtej detit. Aha. Dhe grua, fëmi? Po, jam i matuar, kam dyfmi. Të rojnë? Farinderi. E di përse ka atër. Bën mirë që mbledh ushtarët e vrarë, sepse çdo rob duhet të përet në vatanin e ti. Hajde gëzuar. Gëzuar. E shikoni, padre? Ata në respektojnë. Le thashon, të shkuarët, të haruarët. Qëtë? E tash në këto raste nuk kuptohet mirë ku mbaron zakoni dhe ku fillon në respekti. E dini se që mendoj? Kam qef dhe të mërijem të kërcej vave. Seriozisht e kini? Pse jo? Unë nuk i kuptoj ju. Më jaf më njeni që e për si dado. Kem të qetë. Drejt që e mori. Nuk duat më kontroloj njëri. Kur do të thyet kjo tradit mizerabel që generalit jenë vazhdimisht në kontrol? Do të ngrihem dhe pik. Nga dalë, se po në dëgjojnë. Më than se sot në klub ti pyete veçanërisht për atë. Po përse? Ke pyetur dhe e ke kërkuar aq shumë atë kolonelin e zi. Ozval e ke patur mikun tënd. Me siguri e ke patur mik përderisa e kërkon kaq shumë. Pa e marë mikun tëndë, mikun tëndë të zi që më stërru si jetën, të ikësh se më parë, sepse dhe ti je i mokuar si ai. Tani rihusht si një qingë dhe të qesh buza, të kshikon se si kërcej njërësia, por ure diqke në mëndje. Mendojnë se do të vi dita kjo të sulesh në anë tona me ushtri dhe të na tjekësh, të na pjekësh, të na vrasësh, si që bënë shokët e tu. Nuk duhet të vije në këtë dasëm, të të drejdesh në gjunjët kur të nizeshe për këto. Së paku, për hatërin tim, të mua plakës e shushatur, të mua gjëmëzesës, bëhet kështu. Ti po ngrihesh në valle. Ti kujton të ngrihesh në valle. Po vëbuzën në gaz. Po ngrihesh. Dhe njërësit të pranonin. Dodeni! Bëllë kështu, po kjo është e tepër. Qërë ndodhi? Nica ka të drejtë, që duan ato ndasma tona. Që është turpë? Qërë turpë, mërë, guzojnë edhe ngrijen vale. Nuk mund t'i dëbonim, kështu është zakonit parve. Që zakon, mërë, po për nicën e shkret, qëto të zakonit parve? Ky është i huaj, dhe i një prej atyre ushtrive që na kanë vrarë. Ky ka zanatin e luftës. Dhe është një prej atyre që më kanë bërgjysën njeriu. Erdhe në këtë dasë më i malkuar. Dhe si të bën këmbët. Të ikim me njëherë. Po, të ikim. Ne ata na fyen shumë rënd. Ajo plaka tha që më të zezë. Atëherë, para se të ikim, duhet u japim një përgjigje. Çfarë tha ajo plakë? Uluni, zotëri, uluni. Gra, bini raki dhe mezi. Bëjnë baki këto gjera. Po ju rrini, uluni, ju lutëm. Ju lutëm, kush është ajo plakë? Është plaka Nicë. Në luft, batalioni i ndëshkimori i kolonelit Zamba i ka varur të shoqin. Pastaj mori vajzën në qadër. Vajza ishte 14 vjeqe dhe mbet në pus pa arritur akoma në shpi tek po ktheje në mëngjes herët nga qadra kolonelit. Pikërisht natën tjetër koloneli u zhduk. Thonë se i shkoj për sëri të shtëpia Nicës, sepse nuk e dinte që vajza kishte vdekur. Dhe roja priste për jashtë. Në mëngjes në shtëpi nuk ishte asë njeri.
Asë njeri nuk e more vesh ku shkoj koloneli. Njerëzit si ty i malkuar, po edhe në të katretur toka nuk të tret zemra ime i cvilitur. Ke kaq vjet që nuk e dal mbi tok. Dil, dil tani dhe qull për herë të fundit si atë nat. Lermëni, Mary, i malkuar, jaku i ke, e shtratjat i kolonelit të zi, miku tënd, e brava vet, dhe këto duar, dhe varosa po vet, dhe këto duar, Mary, i malkuar. Të ikim së më parë. Ku? Në Tiranë. Lemërën shokerin. A është akomenatë? Më ka gjë të ikim. A është nevojshme? A nuk e di gjoni. A nuk e di gjoni da ullën. Nga qasë në qasë më duke se kur ata do të vinë grumull dhe të neshtë duke i rënë. Duke i rënë da ullës për nga dëbuar ashtu si që të dëbojnë ca popuj. Shpirtat e liqë. Lemërën shokerin dhe nisemi. Sa është ora? 4:30. Pas pak do të gëvej. Shoferi akoma nuk ka ardhur. Mos e bëni nervozë ti general, ai do të vi. Dua t'i largohem sa më parë këtij katundi. Ai më njang. Ne e mbaruam misionin ton, prandaj s'kemi përse të shqetësohemi. Po. Dhe ky ishte një mision i vështirë. Dhe tereni ishte i ashpër dhe moti i keqë. Po unë nuk e ndjeja as pak knajsin e ti, dashur padre. Për 2 vjet ne ishim në luftë. Dhe unë isha generali një ushtrije që e ka tretur kjo tokë. Skaj, do të kaloj kjo acerin nërvosh. Ju do të jeni pas pak ditësh pranë familjes. Kone pushoni në kaprin, zërë general. Kam brejka. Se ku do të të ndjekin e shtrat e ushtarve, kjo shi dhe kjo balë të mërziqme. Erdi. Më në fondë. Nisemi, po frynë edhe shumë erë. Kam frikë mos mbetemi rrugës. Makina nuk është në regullë. Qa thotë? E thotë se makina nuk punon mirë. O, djallë i tamarë, ku e gjeti? Hapeni pak dherën e prapme. Mirë. Qashke? Një thesë, në duhet. Zotë general, hipi për para, unë porim mbrapa.
Duhet, prit. Nuk duhet kujtoj asgjë. Asgjë. Ti shmangem kësaj rrugë katuni sa më shpejt e të hynë në rrugët nacionale. Më mirë për ndjek gurët kilometrikë. Ata janë të bërë. Si ishtë duke sa për i kanë lyrë. Kjo është një bërësi e keqë. Ata njajnë me eshtëve dhe... Interesant. Si nuk i pashë eshtëve të kolonilit Zambë? Prifti duhet t'i ketë parë. Mi vëve edhe kjo po fle. Aja tyre nuk është ndarkja atere, kur ajo plaki për plasin në dysheme, dhe ju hovit në sukë e deri tani. Unë për të basë e i tani po shenë në ndër të vene kolonelit, dhe nuk e njena spak të erë të kjerë për që këmëshë. Këmë zirë, frima. Që prajet kështu? Përsim të duhet? Një defekt në motor, zëtri. Do të vënoj e mi shumë? Po, s'ma merë mëndje. Do të lutem të nëzirim pak jashtë atë thejsi se më pëngon. Futin tërsë, gjëse edhe makinën au përshë mbi urë. Ky thes është ters. Qëfar thatë? Thashtë se ky thes është ters. Qëfar bëtë kështu? Po, i thes ishte një shërnjë keqe. Po, ne shërqyrë që e gjetëm. Kemi dy vjetë që e kërkojmë. Pra të thes në dëshlam kopën. Qëfar bëtë kështu, general? Nuk dëshë të ahidhë një. Vetëm e shtyve dhe atët është je ka marrujt poshtë. Ndizë elektrikë në dorës. Zdukër gjë. Që kini kështu, zëtërin? Në ra thesi në uj. Bashtu? Kishë në një më rëndësi? Ky është një përruaj rëmbyër dhe pa tjetër që thesi të të qaj duku përpjekur pas gurve. Po, a kishë në një më rëndësi? Ftoht. Të për e tjere. Kishin kaluar dy ditë. Kjo ishte dita e fundit e qëndrimit të tyre në Shqipëri. Generali Ungrit zbriti në hol të Hotel Dajtit, ku u takua me kolegun e tij Varmihës, general lejtnantin. Hello. Hello. Si e njeri vetën? Keq. Po ju? Asun se ndjej vetën mirë. Kë keni kolegun tuaj, atin e shenjtë? Besoj është lartë në dhomë. Më shkoj menja për keqë. Sepse i kryetari imi bashkisë, më duket se e pësoj. Që ka ndodhur? E thirën urgjentisht. Ka disa javë që janë pezuguar kërkimet për shkak të ti. Për mirë, nuk e dini pëse e thirën? Mos ka përvetsuar para nga fondi i shpenzimeve? Më keqë. Oh. Ka nëdo diqka me keqe.
Jo, dinit se ne nuk kishim listat sakta. Prandaj me sa duket shumë familje, sidomos familje oficeresh, u kanë premtuar shpërblime njerëzve që do të marrëshin me gjetjen e ushtarëvit. Por e keqja nuk qëndron këtu. Si për marsit kanë pagëzuar eshtrat e ushtarëve të panjohur me emrat e ushtarëve për cilët kanë pasur porosira. Veç kësaj, thonë se kafkave ju mungojnë edhe shumë dhëm floriri. Punë dreqi. Zotni, keni një telegram. Nga? Dërgojnë telegrame, kujtojnë se mund të zgjidhet ndonjë gjë me anë telegrameve. Kamarier, dy fermeta, dy konjak. Në si që duket, vazhdojnë të vinë delegacione. Punë që në ngarkuan. Kja është me të mërshme se në luftë. Kam qenë luftë, po kja është me të mërshme. Këto e shtrajon esenca e saj. Ajo që ka metet në fundë, si ato kriprat, që i precipitojnë fundin e një ene, ku kryet një reakcion kimik. Po ti ishte vet lufta, atëherë ndoshta pas 20 vjetve kolegët tanë të rinj, do të më kërkonin e shtrat, dhe me siguri do të pinin të mamë të kjo tavolin dhe do të bizedonin për ne. Pini kolegë për shëndetin tuaj, të bërini shnosh e mirë në dhe. Sa ju kam zili. Kamarier, fernet dhe konjak, me shishe. Shkojmë në dhomë. Shkojmë. E dini që më ndodhe një mshatë? Toka ishte e fort, ranore dhe me kryp, me zigërmohej. Kur i hapëm varret, i gjetëm trupat paprishur. Pej një pam një erënd. Në udesh të përdorim arkivolet më dha të mamë si për të posa vdekur. Interesant. Mua se më ka ndodhur një rast i tillë. Dhe si ishte vetëm kjo. E gjithë krahina, me sa duket e mori vesh këtë gjë. Pasa ditës një fjatar ngriti një këngë. Këngë? Po, një këngë. A përse ishte ideja e këngës ishte kjo. Trupat e armiqve që na kanë sulmuar, as toka nuk i tret. Shqiptarët këtë gjë e besojnë vërtet, sepse ata nuk e njohin kimin, prandaj. Po luftën e njohin. A, kjo është vërtet. Dëgjo. Në qarë? Vërveshin. A nuk dëgjoni diçka? Shiu. Jo, nuk e shiu. Dalim në balkon. Shiko këmej, një armat. Qështë jo? Armata e tyre. Si që duke të bëjmë provat për paradën në shtarake. Për festën? Po. O, tankset? Një armat. Një armat e tërë armatosur gjerë në dhembë. Imë brënda. Këtu armata ime, dhe mendova si mund të parakalonin ushtarët e mi të veshur me thas të kaltërt me shirita të zezë. Kurse unë jam akoma me keq, kam një turn të qëregullt e plotër muj. A? Ushtrin time se mërë vesh i pari dytim. Ndërsa, kur ishte gjadhe ushtria juaj, ishte me regullta dhe me disiplinuara. E, kur ishte gjadhe, që ushtri që ishë? Vetëm se... E hegër, ishte për hegër. Shdo ushtria ishte hegër? Ushtria juaj ishte te për hegër. Ushtarë tuaj puskatonin ushtarë tanë. Por ju na trahtuat. Ne nuk trahtuam. Ne kapituluam. Kjo është një loj, ju na latë në baltë. Nuk ishë fajë ju në të kapituluam. Po i kujt ishtë? Kam nërin të pysë, kolegë. I kujt ishtë fajë? Ne, dojnë t'je mërmesh. Atere po ja u themun. Ju kishit një ushtri mizerabël që
që menon të vetëm për femra dhe makarona. A? Një telegram, zëtëmi. Nga. Pra, pandej. E dini pse u grinda me pritin? Jo. Për një skelet. Në mungon një skelet 182 i gjatë. A do një t'ju shesun një t'il? Jo. Pse jo? Unë kam plot. Ju a japë si mikë për 100 dolar. Jo! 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 Qështë kështu? Do t'i gjenera. Mos e që mandët? Prift! Hajde, prift! Hajde të pajtojemi! Ko të grinëm për kolonelin. Si mund të prishim miqësinë për një thesë? Ne mund të regulojmë këtë qështje ati shendë? E kryojmë prap kolonelin. Ha? Pranon? Prano, prift, prano. Êshtë për të mirën e të tyre. Të mungon skeleti? Ja ku janë listat. Ka plot ushtarë 182. Oh, këtu është një mitraljeri kompanisë të dytë. Ja dhe një tankist. Gjitha dhe një tjetër. Të gjithë janë 182, 182, 182, 182. Unë jam 182. Zoti general, ju nuk jeni mirë. Atë një skelet, ju japun. Kam shumë 182. Po deshte dhe 2 metra. Bile dhe 2.50. Ushtare tani ishin me gjatë se tua i zoni! I t'i gjoni. I t'i gjoni, zotërin. Ata po pestojnë fitoren. Pestojnë fitoren bi ty, bi mua, bi me të gjithë. Di gjoni, di gjoni! Ata po festojnë. Armatet e tyre tashti po kalojnë në bulevard të armatosur atë deri në dhem, ndërsa armatet tona janë të mbyllura në thes në ilonit të kajtër me dy shirita të zi. Di gjoni! Oh, ata festojnë fitoren bi ne. Mine, generalit, që tashti jemi këthyrë në varmisit, vetë në vajnë botë,